Po ka dyshim. Pas një operacioni që ka zgjatur më shumë se 12 orë, forcat rënea kanë vrarë në mëngjes në fshatin Oblik kur ushtiarishtën 52 vjeçarin që qelloi për vdekje një ditë më parë efektivin e forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Shkodër, Simon Gjeta. Operacioni për arrestimin e arishtës nisi qëmbrëmin e së shtunës dhe zgjati deri në orën 7:10. Policia dhe forcat rënea rrethuan banesën e autorit dhe tentuan disa herë të negocionin me të për të dorëzuar, por pas refuzimeve u përdor gaz lëvësielës dhe pymuese. Në orën 7:10, në kushtet e ndriçimit të plot, efektivët e rëneas i kanë bërë sërish thirrje të dorëzohej, por 52 vjeçari nuk është përgjigjur. Në këtë momente, forcat rënea kanë ndërhyrë në banesë kur ushtiarishta ishte i fshehur në pjesën e aneksit. Sapo ka parë efektivët, ka qelluar në drejtim të tyre, por rënea i është kundërpërgjigjur dhe si pasojë shkëmbimit të zjarrit, mbeti vrarë autori i krimit. Në operacion u angazhuan 250 forca policore, 15 automjete me syre 5 të blinduara, ndërsa janë përdorur qengjurmues, veshje antiplumb dhe kamera me fibra optike. Operacioni u drejtua nga krerët e policisë së shtetit. Shtetasi Ushtiarishta, një natë më parë, vrau kreun e grupit të forcave të ndërhyrjes së shpejtë Simon Gjeta dhe lat plagosur 21 vjeçarin Besar Shërbela. E gjithë kjo zonë tashmë është në kontrollin e policisë, e cila vijon hetimet për të mbyllur këtë dosje, që la pas dy viktima dhe një të plagosur. Homazhet për efektivin 47 vjeçar do mbahen të hënën në Tiranë.